Mirë se erdhët në puntatën e parë për këtë javë të emisionit Flamingo Gossip Show, këtu në ekranin e Aventura TV dhe gjithashtu edhe ne jemi prezent edhe në rrjetet tona sociale. Jemi përpjekur të zgjedhim lajmet më interesante dhe pikante për të zgjuar interesin dhe kuriozitetin tuaj dhe mes të tjerash do të flasim për Blendi Fevziu, Arjan Konomi, Alban Skënderaj, Rita Ora, Eraj Strefi dhe shumë personazhe të tjerë, ndaj qëndroni me ne. Na ndiqni sepse kemi lajme shumë interesante siç tha Fimi, sot dhe çdo ditë tjetër në orën 6 tek Aventura TV. Ne jemi Flamingo. Do ta nisim puntatën e sotme duke folur për një nga gazetarët më me prestigj dhe me më shumë vite karrierë në Shqipëri, që është Blendi Fevziu. Të shtunën e kaluar, ai ka qenë i ftuar në ekranin e Top Channel në programin Më lër të flas, ku përveç se për karrierën e tij shumë të gjatë dhe për një prej emisioneve më të gjatë në ekranin shqiptare, pra Opinion, ai ka folur edhe për një nga pasionet e tij më të mëdha, të cilin e njohin të gjithë tani më, sepse ai shpërndan video të shumta në rrjetet e tij sociale dhe në YouTube. Bëhet fjalë për udhëtimet. Blendi është i pasionuar pas udhëtimeve nëpër botë dhe ai ka specifikuar faktin që veçanërisht në vendet dhe në shtetet e ndryshme ku udhëton, i pëlqen dhe preferon të vizitojë qendrat dhe vendet, monumentet, pra objektet që kanë vlerë historike. Ai është ngacmuar nga prezantuesit e emisionit përsa i përket një konkurencë, le të themi, me gazetarin tjetër të famshëm Arjan Konomi, i cili gjithashtu është i pasionuar pas udhëtimeve në botë, dhe Blendi ka preferuar të bëjë një specifikim. Ai ka thënë e njoh të pasion të kolegu tim Arjan Konomi, por unë ka thënë i lakmoj faktin që ai mund të qëndrojë për një periudhë të gjata në këto vende, pra ndoshta një muaj edhe më shumë. Ndërsa unë për shkak të impenjimeve të mia, jo vetëm për programin, por edhe angazhimet me familjen dhe angazhimet të tjera, nuk më lejojnë të qëndroj për kohë relativisht të gjatë. Pra, udhëtimet e mia, shpreu Blendi, janë të shkurtra, pra 3-4 ditore dhe jo më shumë. Janë të shpeshta, por janë të shkurtra, ndërsa Arjani, ka thënë ai, ka një stil tjetër të udhëtimit, sepse qëndron për periudha të gjata. Të dy këto ikona të gazetarisë shqiptare kanë, me sa duket, paskërkan këtë pasion të veçantë, këtë hobi, nëse mund ta quajmë në këtë mënyrë, të udhëtimeve dhe të eksplorimeve. Ata janë si enciklopedi lëvizëse, le të themi, ose si guida digitale, sepse nuk i vizitojnë thjesht për pasion këto vende, por japin për ndjekësit e tyre shqiptar, për shkrime të vendeve të ndryshme historike, të kulturave të jetesës. Blendi Fevziu së fundmi ka vizituar një vend afrikan, Ganën, dhe kryeqytetin e tij, vajzë disa prej lagjeve më qendrore, disa lagje ghetto dhe jeta, le të themi, deri diku në limitet e ekzistencës të këtyre banorëve. Sara ti e di shumë mirë, në Shqipëri është diskutuar pjesa e refugjatëve afrikanë dhe të lindjes së mesve që do deportohen dhe të qëndrojnë në Shqipëri, pra është një debat pakës i nxehtë. Kështu që në rjet Blendi është ironizuar nga komentuesit shqiptar, duke thënë ti po viziton ata që do vinë të na vizitojnë së shpejti ose ke shkuar ti marrësh. Ne e njohim shumë mirë ironinë tonë, le të themi. Blendi është i apasionuar pas kryer udhëtimeve, sigurisht, pra është një gjë jo vetëm për hobi, por ka edhe një kontribut shumë të madh kulturor, sepse na njeh me kultura të ndryshme, le të themi. Po, është e vërtet që, le të themi, Blendi Fevziu e ka këtë pasionin e udhëtimeve, e kemi parë shpesh në rrjetet e tij sociale, siç e përmende. Megjithatë, në emision ai nuk ka folur vetëm për këtë pjesë, por ka folur gjithashtu dhe për atë faktin e se si shqiptarët në përgjithësi zgjedhin që të bëjnë turizëm. Pra, ka përmendur specifikisht vendin Bangkok për shembull, që një shqiptar më mirë i shpenzon ato para sado që të jenë në Europë dhe në, le të themi, në këtë pjesën Turqi, Spanjë, pra këtë pjesën që është deri diku më e lehtë, më e lehtë edhe për të shkuar, po në fund fundit është më e lehtë edhe
për akses, sepse hotelet janë me 5 yje, ti mund të paguash dhe i ke gjitha all inclusive, kurse për një udhëtim në Bangkok normalisht që ka më shumë aventurë dhe le të themi se shqiptarët nuk e preferojnë këtë lloj udhëtimi. Pra i kanë thënë sepse vëllezërit vesha janë kapur pak me atë pjesën e parave, por Blendi i tha që shumica e shqiptarëve po aq shpenzojnë, thjesht nuk duan që ta shpenzojnë në një vend të ri, por në vendet ku vet ata e kanë më të rehatshme. Përsa i përket aventure, Sara, që vje përmende, i dashur Blendi, ti nuk mund të konkurosh me ne, me aventura TV dhe me Julin. Përsa i përket aventurave, sepse Julin e njojmë tani më për udhëtimet e tij low cost, për eksplorimin e vendeve të ndryshme, pra guidat që ai jep. Le të themi, pra ka një tjetër, pra në të dy shështoj edhe një treshe, pra edhe Julin, le të themi, duhet analizuar mirë, cili prej këtyre personazheve ka vizituar më shumë vende. Le të themi, megjithatë, po, megjithatë, sepse përmendëm pak edhe Arian Konomin, le të futemi edhe pak tek gazetari në fjalë, sepse për të janë shumë lajme kohëve të fundit në lidhje me ndryshimet e mëdha që ai ka bërë në pamjen fizike. Pra, le të themi se duke ndryshime shumë të mëdha, të tipit flokët, pak fytyra, ka një, në fakt da i ka pranuar këto ndryshime në një intervist që ka dhënë kohët e fundit dhe le të themi se nuk është se ka komplekse për këtë pjesë. Është një fakt shumë interesant, por ne shqiptare dhe komentua si Cara nuk lodhe ndo njerë, fillimisht da i kritikoj përse duke është së mund, që farë pëndot me ty, tani kritikojt për ndërhyre dhe për fatin se duket më mirë dhe miri se që duket, pra një shqiptarët nuk, ne nuk lodhe mi asë njerë me komentet tona. Gjithmon do ketë polemika. Gjithmon do kemi diçka për të thënë. Përsa i përket Blendit, ai ka folur edhe për karierën e tij, për emisionin, për faktin se në një moment i është ofruar nga Top Channel ta kalonte programin e tij në Top Channel, por ka thënë në momentin e fundit unë kam vendosur të qëndroj besnik në ekranin e televizionit Klan. Dhe me sa duket ai ka thënë çelësi i suksesit është fakti i pasionit që unë kam për emisionin tim, sepse unë zgjohem me dëshirë për ta bërë këtë gjë. Le të themi sepse pasioni dhe dëshira për të bërë diçka, me sa duket që nga çelësi i vërtet i suksesit. Nga muzika kemi një lajm të ri dhe le të themi bombastik. Do të kemi një bashkëpunim nga Alban Skënderaj në kolonën zanore të filmit 5 herë jo që do të dali së fundmi në kinema nga Donaldi dhe nga Bora. E kemi përmendur shumë shpesh këtë film dhe këtë risi që çifti do të sjell. Në fakt kanë dalë pak detaje edhe nga filmi në rrjetet sociale, nuk do të jetë një histori totalisht e atyre të dyve, por ata të dy do të jenë aktorët kryesor. Historia ishte shumë interesante për ata që do të duan një film të këtij zhaneri, pra romantik, komedi. Ndërkohë për të folur për Albanin, ai ka qenë i ftuar tek puntata e Dancing with the Stars si le të themi këngëtari i natës dhe të gjitha këngët e asaj nate kanë qenë të Alban Skënderaj. Vjet kjo gjë është bërë me këngët e Elvana Gjatës dhe Elvana ka qenë në jury njësoj si Albani. Në fakt për të përmendur Blen që Albani gjatë gjithë kohës është treguar korrekt me pikët, sepse unë ndoj që asi program dhe e pash që vurare që Albani gjatë gjithë kohës nuk donte të kishte hatër për asnjë, pra në shumicën e rasteve djemve... Zakonisht të ftuari cilën gjithmonë kështu sarë, nëse mban mend edhe Elvana, si edhe në tjetër mirë, po, sepse është vetëm një nashu që zgjedhin të japin nënta dhe tëta zakonisht. Po, Albani, le të themi se i vinte nga një pikë më pak djemve, me sa duket kështu e konceptonte ai. Alban Skëndera, një nga emrat më ikonik dhe me karrierë më të gjatë në diskografi shqiptare, është bërë i njohur për publikun pikërisht në ekranin e Top Channel, në festivale që na mungon shumë Sara, Top Fest. A i ka fituar edicionin e parë dhe edicionin e dytë, por sigurisht në memorin e të gjithve e njohim si autorin dhe këngëtarin e këngës Vetëm ty që theu zemrat e të gjitha vajzave. Edhe sot është një këngë pa kohë e mrekullueshme me tekstin dhe dedikimin e saj dashurisë. Hitet e tjera nga Alban Skënderaj do veçoja personalisht një herë në jetë dhe sigurisht bashkëpunime që ai ka me partnerin e tij në jetë, Mirjam Cani, shumë të bukura. Përsa i përket Alban Skënderaj, një gjë të veçantë që duhet të vlerësojmë Alban Skënderaj, jo vetëm hitet që ka sjell, por të flasim pak për tekstet dhe për gjuhën Sara. A ke vënë që 99.99% e artistëve flasin në slang kosovar, Sara? Ne jena, ne sjena, spomanin, edhe atyre kuptojmë ata që janë kosovar, por edhe artistët shqiptarë, Samantha, Elvana, po thuaj se të gjithë flasin në slang kosovar.
Në muzikën shqiptare, artistët që flasin në gjuhë dhe këndojnë në gjuhën e pasur letrare numërohen me kishtat e dorës. Alban Skënderaj, Aurela Gaçe janë shumë të pak. Pjesa tjetër Sara, me sa duket për të qenë më të pranueshëm dhe më cool, më in atë vibe-in e momentit, edhe pse nuk janë, s'kan as pak lidhje me Kosovën, nuk janë kosovare, nuk jetojnë në Kosovë, por këndojnë në gjuhën, në dialektin verior dhe konkretisht në atë kosovar. Albani nuk që nga dorëzuar ndaj gjuhës letrare. Ndërsa përsa e përket detajeve të tjera, Sara, në mbrëmjen që sigurisht mbretëresha e momentit Olta Gixhari, që nuk jeton dot pa vëmendjen e saj, me siguri do ketë bërë në një skenë tjetër. Mund të na aksionosh pak, Sara, çfarë ndodhi? Olta gjatë gjithë kohës në fakt ka ato të tipit të saj, pra ka momente ngacmime, le të themi provokime, megjithatë nuk është se ishin dhe aq të shpeshta në këtë ditë, ishin le të themi ujrat e qetë nga ana e Oltës, nuk kishte ndonjë shpërthim. Ja, pas ka marrë momentin Albani, me sa duket. Nuk i dihet kjo pjesë. Mbase edhe thjesht Olta është pak e lodhur nga këto reagime, megjithatë mua nuk është se më janë dukur ndonjëherë dhe aq të tepruara reagimet e Oltës, janë shumë të lezetshme, shumë e këndshme. Le të themi se performancat e çifteve ishin relativisht të mira dhe jo vetëm juria, por edhe Albani ishin të kënaqur nga performancat. Elvis Pupa, le të themi se nuk ka dhënë maksimumin e tij dhe ngeli i fundit në renditje. Po, pikërisht Elvisi, për Elvisin kemi një lajm shumë interesant. Sara ka publikuar së fundmi një seri skeqesh online në YouTube konkretisht. I pari ka qenë me Roza Lati, me shogërën e Roza Lati, shumë i këndshëm, flet për taktikat e flirtimit të çift. Sigurisht nga komentet që ka mundur të lexoj, njerëzit e duan shumë Visin, sepse është shumë popullor, ka një humor shumë genuin, shumë të drejtë për drejtë dhe shumë pa filtra. Pra ka një humor shumë të drejtë për drejtë dhe shumë jo të sforcuar, dhe kjo gjë ai ka marr mira shikime në YouTube dhe jemi kurios të shohim puntatat e tjera të tyre skeqeve online që ai ka vendosur të publikoj. Me gjitha të në vazhdim të pjesës Dancing with the Stars, letë përmëndim një qift tjetër, Ina dhe Eltion, duke se këtë javë kanë pasur një ngritje të fuqishme, sepse morën komplet jurinë, le të themi me komplimente, gjithë juria ishte pro tyre, madje edhe Iliri vet, tha që ata kishin pasur një rritje në krahasim me javët e tjera, pavarësisht se në pikë nuk është se ishte aq dorëlëshuar, por normalisht Iliri e ka këtë pjesë që nuk lëshon asnjëherë pikë atje ku mendon që nuk duhet. Pjesa tjetër, le të themi se pika kulmore e natës ishte momenti kur pati atë ndrimin e partnerve, sepse javës tjetër, do me thënë këtë të premte, është sfida e ndrimit të partnerit, sfida e partnerit që u vendos këtë vit nga Ilir Shaqiri. Vitin e kaluar ata i zgjodhën vetë se këtë do të kishin partner në bazë të pikëve të kombinuara të jurisë dhe të publikut. Ishte hera e parë që publikoheshin këto rezultate dhe si vjet ndodhi e njëjta gjë, por si vjet në bazë të pikëve Iliri zgjidhte se me këtë do të ishin nga balerinët VIP-at dhe ka bërë disa kombinime shumë çuditshme, ku mund të përmendim që ka ndodhur sërish kombinimi mes dy vajzash dhe dy djemsh. Pra Elvisi do të jetë me Eltionin dhe në mos gaboj Ina me Joanën, por nuk jam shumë e sigurt për këtë pjesë. Do duhet të presim puntatat e ardhshme për të zbuluar. Një detaj tjetër nga post Dancing with the Stars me Kiara Titon, mund të përmendi faktin e disa komenteve nga Albinako, i cili ka përfolur faktin e Lori Balës, të sulmeve deri diku që ajo ka nga balerinë profesionistë, të cilët pretendojnë nuk e quajnë shumë korrekte që ajo nuk ju drejtohet me emër, por përdor termat vajzë, djalë, dhe ajo ka thënë që kjo është thjesht diçka profesionale, sepse gjatë provave kur për partneri nuk përdoret në emër, por thuhet vajza djali për të bërë ushtrimet e caktuara. Ai ka thënë një detaj shumë interesant, që e kuptoi pozicionin e vështirë në të cilin ndodhet Lori. Për faktin se ajo ka moshatar, ka pas koleg prej shumë kohësh, balerinë profesionist, dhe deri diku ata mund të kenë një lloj xhelozie ndaj saj. Pra ajo ai ka dhënë mbështetjen e tij emotive Lorit në thras dhe ka thënë që është në një pozicion pakës të vështirë dhe ka ndarë me publikun faktin që në botën e baletit ka shumë konkurencë, ka shumë si në çdo fush pak a shumë. Si në çdo fush, le të themi, pra gjërat nuk janë aq, le të themi, aq roz dhe aq siç mund të duken në ekran.
por ka një kompetitivitet dhe një konkurrencë shumë të madhe, sepse vetëm njëri do ta fitojë. Vetëm njëri do ta fitojë, le të themi, kështu është diçka e mirë kuptueshme. Të gjithë keni dëgjuar një herë në jetë ritme dhe këngë nga Nicki Minaj, e cila është mbretëresha e popit kudo në botë, jo vetëm për talentin e saj, por edhe për temperamentin shumë polemik dhe shumë eksploziv. Nicki Minaj ka dhënë shumë detaje për personalitetin dhe karrierën e saj, duke qenë se ka qenë është imazhi i kopertinës së vogël për muajin dhjetor. Nicki është bërë njohur për publikun amerikan dhe të gjithë botës në vitin 2010 me albumin e saj të parë Pink Friday, mes të cilëve ka ndarë super hite si Super Bass dhe shumë e shumë të tjerë, dhe është bërë e njohur me veshjet e saj me parukët pink. Pra ka qenë një personazh shumë tipik dhe që binte në sy më njëherë, le të themi, por edhe për konfliktet në industrinë e modës, më falni, në industrinë e muzikës, pra të rapit, për debatet, ka pas debate me Miley Cyrus, me Mariah Carey, Cardi B. Me Cardi B, armiken e përjetshme, mes të cilave konkurrojnë për kurorën e mbretëreshës së hip-hopit, pra është shumë polemike Nicki, dhe por megjithatë është pak agresive, le të themi, por mua më pëlqen shumë temperamenti i saj. Me që përmënde Cardi B, ajo ka prezentuar dhe edicionin e fundit të MTV Awards dhe me ironi ka thënë që drejtuesit e MTV më morën në telefon dhe më thanë kujdes çfarë do flasësh. Dhe me ironi ajo ka thënë më thoni ti je me keqe sot apo e mirë. Pra, ka qënë një kunjë le të themi për Cardi B. Le të japim disa kuriozitete për Nicki Minaj, e cila gjithashtu është dhe kantautore. Pra, në botën e hip-hopit, shumica e femrave nuk ish e grave, nuk i shkruajnë vetë lyrics atë tyre, pra rrjeshtat, tekstet, por Nicki nuk është e veçantë dhe i shkruan absolutisht vetë të gjitha këngët e saj. Ajo ka thënë që para se të publikonte superhitin Anaconda, një këngë që ka thyer gjithë rekordet e mundshme për shkak të videoklipit shumë sensual, ajo ka dhënë një kuriozitet që ka regjistruar plot 27 versione të këngës përpara se të zgjidhte versionin final të tij. Le të ndajmë disa detaje nga jeta e saj. Emri i saj i vërtet është Onika Tanja Maraj. Ka lindur në një ishull shumë të vogël të Karaibeve, që quhet Trinidad and Tobago, pra është ishullore, ashtu si dhe kolege e saj Rihanna. Emrin e saj Minaj, më saktë, ka vendosur një producent muzikor, ajo ka thënë që unë nuk kam dashur, por kam qenë detyruar nga kontrata që kisha. Detajet e tjera është që ajo her pas here shkojmë është shumë e mirë në imitimin e personazheve të ndryshme, pra ka disa alter ego të saj që i kanë ardhur në momente të ndryshme të jetës së saj. Fillimisht ajo ka pasur një account në MySpace, pra janë rrjetet sociale sa ti nuk e ke dëgjuar, madje asun janë shumë të hershme në fillimet e internetit. Dhe dikush, pra producenti, le të themi, dhe pronari Dirty Money Records, që quhet Fendi, e ka pikasur, e ka takuar me Lil Wayne, reperin tjetër amerikan, i cili ka bërë një kontratë që nga ai moment karriera e Nickit ka marrë një tjetër dimension. Dhe të flasim për momësinë e saj, ajo prej 3 vitesh është nëna një djali, të cilin ajo përpiqet deri diku ta ruaj, pra nuk ka zbuluar emrin e tij të vërtet, por i cilësohet e thërret atë me emrin Papa Bear, pra me përkëdheli. Është një personazh shumë interesant dhe sigurisht Nicki ka deklaruar gjithashtu që nga momenti që është bërë nën ka ndryshuar deri diku mënyra se si ajo e shikon jetën, pra është një personazh krejt i ri. Gjithashtu mund të flasim për këtë pjesë më gjatë sepse Nicki ka thënë se është penduar për operacionet e saj plastike në momentin që është bërë nën. Pra le të themi se e ka parë botën me një tjetër sy dhe mendon që duhet ta kishte pranuar veten ashtu siç ishte pa i bërë vetes ndryshime, le të themi sipas saj deri diku të panevojshme, pra panevojshme dhe shumë ekstreme, sepse po ti vësh reformat e Nickit, Sara, është e dukshme që ka ndërhyrje deri tiku ekstreme, pra disa pjesë e saj, le mos të themi cilat, por e kuptoni, janë ndërhyrje ndoshta ekipi i saj menaxhimit ja ka sugjeruar, sepse në momentin kur shkohet një kontratë sa sigurisht ata mendojnë si ta shesin imazhin. Megjithatë edhe ajo vetë ka pranuar, kurse tani le të themi se nuk është më në atë mendim, sepse mendon që duhet ta kishte pranuar veten siç ishte.
Megjithatë mund të flasim dhe pak më shumë në lidhje me jetën e saj para se të bëj kaq e famshme saç është. Ajo thotë se në çdo punë që ka qenë e kanë hequr nga puna për shkak të temperamentit të saj agresiv dhe le të themi se zihej qoftë me klientët, qoftë mbas edhe me menaxherët, pra ka pasur një temperament të tillë. Ja, ka pasur kjo pjesë, a? Shpresojmë që mos të zihesh me njëri këtu, thimi. Po, është le të përmendim disa prej batutave të saj ikonike, Sara. Në një intervistë ajo ka marrë ka tërhequr një çmim, në mos gaboj me MTV Awards, me një fustan shumë sensual. Ajo shprehur falenderoj Donatella Versace për këtë fustan dhe falenderoj Michael B. Jordan, i cili është një nga meshkujt më të spikatur në Amerikë. Falenderoj Michael B. Jordan që do ta hiq këtë fustan pas pak. Po. Është shumë ka një sens humori, është shumë personazh Nicki Minaj. E pëlqejm shumë, sigurisht edhe ne në ambientin shqiptar, Sara, Tajna, Melinda, kemi disa personazhe në le të themi në fushën e hip-hopit femëror, le të them. Sigurisht Nicki ka më shumë vite eksperiencë, është në një tjetër nivel, por edhe vajzat tona të showbizit shqiptar janë duke dhënë maksimumin e tyre. Pantera e zez e fashionin ndërkombëtar, supermodelja Naomi Campbell na ka surprizuar me fotot më të fundit që ka publikuar në rrjetin e saj Instagram. Ajo është zgjedhur si ikon, si përfaqësuese e brandit Alexander Wang në Amerikë dhe i ka surprizuar të gjithë me pamjen e saj totalisht të veçantë, sepse ajo është paraqitur totalisht e zhveshur dhe mbuluar nga gjëmba metalik dhe me një model flokësh mullet dhe në portretin e parë, njerëzit as nuk e kanë kuptuar që bëhet fjalë për Naomi Campbell, sepse le të themi, ajo është 56 vjeç, pra i ka surprizuar të gjithë me trupin e saj të mrekullueshëm dhe të tonifikuar. Në një pjesë të fotove, ajo është faqur topless dhe me një palë jeanse dhe një çantë të zezë dhe sigurisht me gjembat metalik që mbulonin gjithë trupin e saj. Drejtuesit e kësaj shtëpie mode kanë thënë që është përzgjedhur Naomi për shkak të personalitetit të saj. Dhe ata kanë dashur të japin idenë e fuqizimit dhe transformimit të gruas, të një gruaje alfa dhe shumë të fuqishme, siç është Naomi Campbell, të cilën e njohim jo vetëm për format fantastike, por edhe për determinizmin dhe forcën e saj prej gruaje të fuqishme. Komentet në rrjet kanë qenë nga më pozitive, pra njerëzit janë surprizuar nga format dhe nga stili i pa imitueshëm i Naomi Campbell, kësaj supermodele ikonike që ka dalë bashkë me shumë, ka qenë një prej supermodeleve të para në fillim të viteve 90, dhe me sa duket, Naomi Campbell nuk ka ndërmend të tërhiqet nga skenat e pasarelave ndërkombëtare. Rita Ora dhe partneri i saj Taika duket se kohëve të fundit janë bërë me një shtëpi. Dhe kur them shtëpi nuk e kam fjalën për diçka modeste, por e kam fjalën për diçka le të themi madhështore. Shtëpia që ata kanë bler ndodhet në Zeelandën e Re, kushton plot 5.7 milion euro dhe le të japim disa detaje të vogla. Është me 4 dhoma gjumi, një pishinë, verandë, kopshte private, garazh të madh dhe një shesh dielli me një pamje mahnitse. Shtëpia në fakt ka detaje ngjyrë gri të errët dhe ndodhet në cepin e një shkëmbi. Thimi do ta merrje përsipër një gjë të tillë? Sigurisht, nëse do të kisha pasurinë e Ritës dhe të bashkëshortit të saj, do investoja në prona që kanë pamje të mrekullueshme. Le të themi Zelanda e Re është një tjetër shtet, shumë larg nesh, në mos gaboj është shteti me pozicionin gjeografik më jugor në botë, sigurisht ka pasur një arsye pse ata kanë zgjedhur. Pra qetësia, ndoshta largësia nga paparacët, kontakti me natyrën, pra janë vende të mrekullueshme. Do të doja të vizitoja pse jo edhe të jetoja aq më tepër në një komoditetin e një vile të tillë të jashtëzakonshme luksoze. Për sa i përket Rita Orës, një video që është bërë virale kohët e fundit në Instagram, ajo është përdorur sepse shtëpia e Shrekut e serialit të famshëm Shrek, batutat e së cilit Sara e di të gjitha përmend, të dublimit në shqip, një nga filmat le të themi të animuar. Sidomos seriali, domethënë seria e parë ka qenë shumë e dubluar në shqip, ka qenë shumë e këndshme. Shumë mirë, shumë e këndshme. Nostalgjike. Me batuta ikonike le të themi dhe Rita Ora, sepse kjo shtëpi Sara ku u xhiruar
është bërë realitet në sensin që dikush, një pronar, ka përshtatur ambientin e tij në një fshat, sigurisht si shtëpia që shihet tek filmi i Fionës dhe i Shrekut. Dhe njerëzit pra në Booking apo në një platformë të ngjashme, kështu që është o Booking o Airbnb, të janë dy platformat në botë më të famshme. Ti mund të prenotosh dhe mund të kalosh natën në mes të lutës dhe pelgut si një Fiona dhe një Shrek i vërtet. Dhe gjeje çfarë? Rita është punësuar, është angazhuar nga kjo kompani, nga pronari me siguri i kësaj rezidence, nëse mund ta quajmë kështu, për të bërë reklamimin. Pra ajo ka qenë veshur si Fiona me burrin e saj si Shreku dhe merri të folur pak që nuk kuptoi mirë çfarë slangu po përdorte, pra njerëzit tonë je duke folur si angleze apo si amerikane, por ishte shumë gazmore Ritën që shquhet për bukurinë e saj në petkun e një Fione, le të themi, kështu që pse jo. Do ishte interesante ta vizitonin edhe ne këtë vend të veçantë. Love is in the air dhe duket se kësaj here kemi një konfirmim për një lidhje tjetër. Era i strefi dhe me sa duket një futbolist i Napolit i quajtur Amir Rahmani janë bashk në një lidhje dashurie. Në fakt nuk është se kemi një konfirmim zyrtar, megjithatë ata janë parë bashk dhe janë fotografuar në një lokal në shoqërinë e njëri tjetrit, duket se shikimet mes tyre janë shumë interesante dhe me sa duket personalisht për mendimin tim, mendoj që ata të dy kanë kimi me njëri tjetrin. Një kombinim shumë interesant, pra nga një anë një këngëtare dhe nga ana tjetër një futbolist, pra nuk e di Sara sa mund të jenë të suksesshme këto lidhjet kur të dy partneret kanë një vëmendje shumë të madhe dhe janë personazhe publik, pra janë lidhje pak të vështira për të gjestuar dhe për të menaxhuar. Futbolisti në fjalë është pjesë edhe e kombëtares së Kosovës, por çuditërisht ai nuk është thirrur për ndeshjet më të fundit të kombëtares së Kosovës. Nuk është bërë ditur asnjë lajm për arsyen e kësaj gjëje, pra nëse ka pasur ndonjë dëmtim ose nëse është zvendësuar nga futbollistë të tjerë, pra nga asnjëra prej palëve nuk është dhënë një konfirmim, por megjithatë kemi parë shpesh të luajë për kombëtaren e Kosovës. Nga ana tjetër, kombëtaria e Kosovës ka pasur një ndeshje me Izraelin, e cila për shkak të situatave të tensioneve në Gaza, sigurisht ka politike pra. Situatave politike ka qenë një ndeshje me shumë tension, le të themi, ka pasur forca policie dhe të rendit për të garantuar mbarvajtjen dhe qetësinë e zhvillimit të kësaj ndeshje. Nga ana tjetër, popstari shumë i famshëm Era i Strefi, e cilën e njohin për superhitin Bon Bon dhe për shumë hite të tjera, së fundmi e shikojmë projekte të reja që ka realizuar me Don Johnin dhe shumë projekte të tjera për tregun shqiptar, njihet për stilin e saj shumë unik dhe të veçantë, pra spikat Era i Strefi është shumë e veçantë si artiste. Dhe së fundmi, ylli po i shkëlqeka edhe në pushër e ndjenjave dhe të dashurisë me futbollistin në fjalë, ku e shohim shpeshherë të udhëtoi dhe të marrë avionin drejt dashurisë së saj, pra drejt Italisë, për të kaluar momente me partnerin e saj më të ri dhe urojmë që kjo lidhje të na japë surpriza dhe sa më shumë satisfakcione dhe lajme të bukura. Kjo ishte puntata e Flamingos edhe për ditën e sotme. Ishte një kënaqësi që zgjodhët ekranin e Aventura TV për të kaluar të pasdite. Qëndroni me ne çdo ditë në orën 6 edhe nesër dhe gjithë ditët e tjera në vazhdim dhe sigurisht qëndroni aktiv në epi sugjerime dhe komente tuaja në rrjetet tona sociale. Është shumë e rëndësishme. Duam gjithashtu të falenderojmë edhe sponsorin ton, General, 10euro.travel. E gjeni në website-in www.10euro.travel, ku mund të gjeni biletat më të lira dhe më të mira për çdo destinacion që ju dëshironi të vizitoni. Do të shihemi sërish nesër po në të njëjtin orar, ju lëm takimin e radhës në orën 6, si gjithmonë. Mirupafshim!